Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Në desën e kalum falëm për tewesulin, apo për më kërku wasile afrim të Allahu subhanahu wa taala. Dhe shpjegum që tewesuli është term shariatik, po ka bazë në fenë Allahu subhanahu wa taala, fjala tewessul, me kërku afrim të Allahu subhanahu wa taala, dhe ka ardhur në Kur'an. Në Kur'an u përmend në dy ajete. Në ajetin 35 surës Maide, Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila." O ju që keni besuar, keni frikë Allahut edhe kërkoni wasile të Allahut. Pra kërkoni afrim të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu në surën Isra, në ajetin 57, Allah thotë: "Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura." Sot ata të cilët këta tjerë po i lutin vend të Allahut subhanahu wa taala, pra vet ata kërkojnë afrim të Allahut subhanahu wa taala. Pra vet ata kanë nevojë që mu afru të Allahut subhanahu wa taala me adhurime, do thot me lutje kështu më radh. Edhe shpresojnë mëshirën e Allahut edhe i friksohen dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Pra, këto ajete po e kuptojnë që Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar neve që me kërku wasilen të ai. Edhe po na njofton që vetë melekt që janë adhuru krahas Allahut subhanahu wa taala, po ashtu pejgamberët e Allahut që janë adhuru krahas Allahut subhanahu wa taala, vetë këta kërkojnë afrim të Allahut subhanahu wa taala. Ajo gjërat me cilat kërkohet afrim të Allahut subhanahu wa taala janë obligimet apo gjërat e preferuara. Po ato gjërat që nuk janë obligime ose që nuk janë të preferuara, nuk kërkohet me to afrim të Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk hyn në këtë temë. Pavarësisht a janë gjërat ndaluara, haram, apo të urryera, apo mubah, gjërat lejuara. Çka llogaritet obligim edhe mustahab? Pra wajib edhe mustahab, obligim edhe çështje preferuar ose pëlqyeshme. Këto janë obligim dhe mustahab çdo gjë që ka ligjësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra çdo gjë me cilën na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qoftë urdhën që tregon për obligueshmëri apo urdhër që tregon për pëlqyeshmëri. E origjina ose baza e krejt kësaj është që njeriu me besu shpalljen me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj përmbledhës mundi me thonë që wasilja me cilën na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala ose që na ka urdhëruar me kërku afrim te Allahu subhanahu wa taala me këtë wasile është me bë tawassul me kërku afrim te Allahu subhanahu wa taala përmes pasimit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka ndonjë wasile, pra nuk ka ndonjë rrugë, ndonjë mjet që na afron te Allahu subhanahu wa taala tjetër përveç kësaj. Po ma kërku afrim te Allahu përmes pasimit apo ndjekjes së rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në dersën e kaluam gjithashtu e shpjegum se janë 3 lloje të tewesulit për cilat ka argumente që janë të lehtëshme, po janë të lehtësuara prej vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe besimtari kur e lut Allahun subhanahu wa taala, pra muslimani kur e lut Allahun Zotin e tij, është mirë që të përdor njërin prej këtyre 3 llojeve të tewesulit. Pa e para është me bë tewesul te Allahu subhanahu wa taala përmes emrave edhe cilësive të tij. Po me përmend para se me kërku prej Allahu subhanahu wa taala diçka, me përmend një emër prej emrave të Allahut që përshtatet me atë kërkesë ose me atë lutje tonë. Nëse kërkon falje, me thonë ja Ghafur, ighfirli, o falës me fal mua kështu më radh. Po ashtu u tha me kërku tawassul te Allahu subhanahu wa taala ose me bë tawassul përmes veprave të mira që kemi bërë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Edhe gjithashtu lejohet me bë tawassul te Allahu subhanahu wa taala përmes lutjes së njerëzve besimtarë të mirë që janë gjallë. Po cilët janë gjallë, janë prezant edhe dëgjojnë kërkesën tonë për kur ja u drejtohemi edhe ju themi lutuni për neve. Mirë po e që do të di muslimani është se fjala tawassul kur përdoret tash kohë e fundit të njerëz ose edhe në kohë të mërshme, sa i përket kuptimit, përdorimit apo konceptit kësaj fjale, po fjala tawassul ose wasile tek njerëz ka shumë paqartësi.
ose do thot është përdor shumë mënyrë të përmbledhur. Është përdor mënyrë të përmbledhur me qëllim që do thot në kuptimin e kësaj fjale me shti shumë kufrijate ose me shti shumë dalalete dhe humbje. Prandaj për shkak të tekave, për shkak të dëshirave, për shkak të përhapjes së bidate dhe rrisive, njerëzit kanë filluar do thot me ndryshu konceptin apo kuptimin, domethënien e saktë të fjalës tawassul. Prandaj muslimani pra çfarë me ka obligim me ditë cilat janë kuptimet edhe domethëniet e sakta të asaj fjale. Edhe çdo kuj më ia dhon hakun drejtën që e meriton. Pra do të më ditë se cili është kuptimi i kësaj fjale kur është përmend në Kur'an, në librin e Allahut subhanahu wa taala, apo në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka ka dashur të thonë Allah, çka ka dashur të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cila është domethënia e kësaj. Po ashtu kur sahabët kanë folur dhe kësaj çështje, edhe kur kanë vepruar, çfarë kanë thonë ata, edhe çfarë kanë vepruar, e kështu me radhë. Po ashtu muslimani duhet ta di edhe risit apo bidatet që i kanë shpik bidatxhit rreth këtij termi, ose rreth kësaj fjale. Dhe çfarë kuptimi ose domethënia i kanë dhënë ata. Për arsye se kuptimet e gabueshme që ja ka dhënë kësaj fjale çfarë janë të shumta. Po ashtu do thotë tekat, dëshirat edhe bidatit janë përhapshëm në mesin e njerëzve. Prandaj në domethënien edhe kuptimin e fjalës tawassul, njerëzit kanë shti shumë gjëra ose kuptime që janë prej bidateve, që nuk kanë kurfar baze edhe kurfar themelin e fenë e Allahut subhanahu wa taala. Pra këto kuptime ose domethënë nuk kanë ekzistuar as në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, as nuk kanë qenë të njohura, do thotë që i ka përdor pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë lutjeve tina, që janë transmetuar për lutjeve të sakta që janë transmetuar prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çështja më e rrezikshme që ka hyrë në këtë term ose nën këtë term, cilën e kanë shpik njerëz, është lutja drejtuar të vdekurve, apo lutja drejtuar njerëzve të cilët nuk janë prezant. Pra duke kërkuar prej tyre gjëra ndryshme, duke kërkuar shpëtim edhe ndihmë, duke u shfaqur edhe paraqit nevojat, pastaj duke kërkuar prej tyre që mi plotësu këto nevoja, apo mi largu shqetësimet, brengat, fatkeqësitë, me shëru të vdekurit e kështu me radhë. Po këtë lutje që ja kanë drejtuar tjerëve, i startë të bidatit e kanë thujt tawassul. Edhe ka thonë përderisa është tawassul është i lehtëshëm, nga se Allah subhanahu wa taala po na urdhon në Kur'an që me kërku tawassul te ai. Edhe na po kërkojnë tawassul te Allah subhanahu wa taala. Pra kanë përdorur fjalën tawassul si bazë mbi cilën ata janë mbështet, edhe përmes kësaj i kanë përhap, do thotë çështjet e kufrit, i kanë përhap shirkun mesin e njerëzve dhe do thotë këto devijime të rrezikshme. Realiteti i këtij tawasuli që e bojnë ata është se ata vërtet bojnë tawassul, mirë po bojnë tawassul te shejtani. Pra ata përmes kësaj afrohen te shejtani, jo te Allahu subhanahu wa taala. Po përmes këtij tawasuli ata nuk afrohen te vërteta te udhëzimi, mirë po te devijimi dhe te humbja, te kota. Nga se kjo që e veprojnë ata është shirk i madh, që nëse vepron njeriu del prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Sheikhul Islam Ibn Taymija kur flet rreth kësaj teme thotë: "Wa in qala", nëse dikush thotë: "Ana as'aluhu li kawnihi aqraba ila Allahi minni", un po e los këtë personin nga se ai është më afër te Allahu subhanahu wa taala, po ka pozitë më të lartë te Allahu se sa unë. Li yashfa'a li fi hadhihi al-umur, që ai të ndërmjetësoj te Allahu subhanahu wa taala për këto çështje ose këto dëshira që i kam unë për mi paraqit Allahut subhanahu wa taala. Li anni atawassalu ila Allah bihi kama yatawassalu ila sultani bi khawassihi wa awanihi. Nga sa thotë unë përmes këtij personi kërkoj tawassul te Allahu subhanahu wa taala, për më afru te Allahu subhanahu wa taala ose mi paraqit kërkesat e mia, ashtu siç veprohet me mbretin ose pushtetarin, që njeriu nuk ka mundësi direkt mi fol atina, mirë po dëshirat edhe kërkesat e tij ja paraqet përmes ndihmtarëve të tij, ata që janë në oborrin e mbretit, që janë pe njerëzve të veçantë mbretit, që kanë pozitë veçantë ai. Atëherë thotë Sheikhul Islami, kushdo që ta thotë këtë fjalë, thuaj fa hadha min af'ali al-mushrikin wa an-nasara. Njëtën gjë kanë vepruar idhujtarët e Mekës edhe e veprojnë krishterët.
fa innahum yaz'umuna annahum yattakhidhuna ahbarahum wa ruhbanahum shufa'a yastashfi'una bihim fi matalibihim. Dhe nga se krishterët kështu veprojnë. Ata pretendojnë se priftat e tyre dhe shenjtorët e tyre janë tërmjetës që ndërmjetësojnë për ta te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj lusin ata që kërkesat e tyre ja paraqit Allahu subhanahu wa taala. Wa kadhalika akhbara Allahu anil mushrikin. Thot ngjajshëm ose të njëjtën gjë na ka treguar Allahu edhe për mushrik, për udhëtarët e Mekës, yarhamukallah. Annahum qalu, pra kur pejgamberi i ka thirrë ata që me lut Allahu subhanahu wa taala dhe me adhuruar vetëm çka kanë thonë, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Këta që po i adhurojmë ne, nuk pilusem dhe nuk po i adhurojmë për asgjë tjetër veçse që të na afrojnë te Allahu subhanahu wa taala. Po kjo njëtën vepër e kanë bërë mushrikët e Mekës. Wa qala, po ashtu Allah subhanahu wa taala ka thonë, am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Apo zgjedhën ata ndërmjetëse të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Kul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Thuaj te atyre, apo i marrin këta si ndërmjetësa, pra mesjush edhe Allahut edhe nëse ata nuk kanë asgjë në dorë, po nuk posedojnë asgjë, madje as nuk logjikojnë. Kul lillahi ash-shafa'atu jami'a. Thuaj e gjë ndërmjetësimi i përket Allahut subhanahu wa taala. Po askush nuk ka mundësi këtë mënyrë me ndërmjetësuar te Allahu subhanahu. Lahu mulku as-samawati wal ard thumma ilayhi turja'un. Allahu i takon pushteti i qiellit dhe tokës, pastaj tek ai do të ktheheni. Po këto janë ajetën surën Zumar. Në surën Sajda ajetën e 4 Allah subhanahu wa taala thot: "Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi', afala tatadhakkarun." Nuk keni jo përveç Allahu subhanahu wa taala nuk keni asnjë ndihmëtar dhe asnjë ndërmjetësues. Nuk ka, do thonë nuk ka mundësi njëri me marrë ndërmjetësues mes tij me Allahu subhanahu. Pasi thot Allah do thonë a nuk po mendoni rreth kësaj. Po ashtu në surën Bakara, siç e dimë në ajetin Kursi, Allah subhanahu wa taala thot: "Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhni." Kush ka mundësi me ndërhyjë dhe me ndërmjetësu te Allah subhanahu wa taala për dikon përveç se me lejen edhe urdhën e Allah subhanahu wa taala. Prandaj Allah thot Sheikhul Islami fa bayyana al-farqa bainahu wa bain khalqihi. Kto Allah po na sqaron dallimin mes tij edhe krijesave të tij. Po krijesave qëllimi është mbretërve ose ata që kanë pushtet mbi tjerët. Fa inna min 'adati an-nas an yastashfi'u ila al-kabir min kubara'ihim biman yakrumu alayhi. Qase thotë është zakoni njerëzve që kur dëshirojnë me kërku diçka pini mbreti ose pini udhëheqësi dikush i ka pozitë ta, atëherë thotë gjithmonë e zgjedhin si ndërmjetës dikush i cili është i respektuar ta i mbret ose ta i udhëheqës. Fa yas'aluhu dhalika ash-shafi'. Pastaj ky ndërmjetës e lut ose e kërkon atë gjë prej mbretit ose prej sunduesit e kështu me radhë. Fa yaqdi hajatahu. Edhe ai plotson këtë dëshirë ose këtë nevojë, imma raghbatan ose për shkak se i friksohet këtij personit që ka afër, po i friksohet që nëse nuk ja plotson dëshirën ose atë kërkesën e atij që po ndërmjetëson përmes këtina, ky mundet me dëmtu diçka. Do të më zbuloni sekret e kështu me radhë, nga se është do thotë për njerëz më të veçantë, më të afërm ti. Ose do të pi frikës, do thonë nuk ka çare në farë mënyrë, nuk ka zgjidhje tjetër veç se më ja plotsu këtë dëshirë. Wa imma raghbatan wa imma rahbatan, ose vetëm do thonë ka dëshirë ose prej frikës. Wa imma hayan, ose i vjen turp për këtij personit i cili është afër ti. Wa imma mawaddatan, ose për arsye se e don shumë. Pra është për ndihmëtarëve, për atyre që i qëndrojnë këshilltarëve kështu me radhë e don shumë. Wa imma ghayr dhalik, ose për arsye tjera. Wallahu subhanahu la yashfa'u 'indahu ahadun hatta ya'dhana huwa lish-shafi'. Kurse te Allah subhanahu wa taala thotë nuk ka mundësi me ndërmjetësu askush. Nga se gjitha këto kuptime më lart që i tham nuk i përkasin nëse nuk shkojnë me madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Andaj thotë askush nuk ka mundësi me ndërmjetësu përderisa Allah subhanahu wa taala ta urdhon vet personin që me ndërmjetësu për tjetrin. Fa la yaf'alu illa ma sha. Prandaj Allah subhanahu wa taala thotë vepron vetëm atë që dëshiron, sipas vullnetit të tij. Wa shafa'atu shafi'i min idhnihi. Edhe kur dikush ndërmjetëson sa të kjo ndodh me urdhën, me lejen e Allah subhanahu wa taala. Fal amru kulluhu lahu. Prandaj gjitha çështjet i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Por këto fjalë ka thonë në Mejmu'ul Fatawa. Prandaj
Kur këta persona, këto çështje ose gjërat shirkut i kanë thujt tewesul, ky emërtim i tyre realisht nuk e ndryshon të vërtetën apo realitetin e shirkut që e bojnë ata. Të vërtetën e kësaj e veprës tyre ose kësaj çështje. Edhe kjo do thot nuk e zën vendin e të vërtetës siç pretendojnë ata. Prandaj pse dikush e ndryshon emërtimin e një gjëje, kjo nuk ndikon që ajo të bëhet halal apo të bëhet haram. Pra çështja që është halal pavarësisht se si e quajë njëri, ai quhet halal. Ose konsiderohet halal dhe nuk mundesh do thot me konsideru haram. Edhe haramin pavarësisht se si e quajë njeriu, se emërton njeriu, ai mbetet haram. Edhe nuk mund të bëhet halal. Për shembull, nëse dikush e pin venën edhe e quajnë me emra të tjerë, pra pin alkool e emërton me emra të tjerë, me arsyen që kjo më nuk është venë nga son pe quaj me një emër tjetër, do thot ende gjykimi për to vlen që është haram. Edhe ai që do thon kur e konsumon ose kur e pin ka bë haram. Pra ndryshimi i emërtimit nuk e bën ato halal. Edhe rësoj ka pajtueshmëri mes muslimanëve. Po ashtu që kemi shpjeguar më herët, nuk ka kurfar dyshime se lutja është prej adhurimeve. Madje lutja është adhurimi më i vlefshëm, më i mirë. Nuk ka adhurim i ibadet më të mirë se sa lutja që ne ja drejtojmë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj mi ja drejtu këtë lutje dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, kjo është shirk. Pavarësisht a emërton dikush tewesul apo jo. Po në emërtimi i kësaj çështje, po kur lutjen ja drejton dikujt tjetër përveç Allahut me tewesul, nuk e ndryshon realitetin ose të vërtetën rrethana që ajo është shirk. Prandaj kushdo që i lut vdekurit ose që i lut gjallëmit, por që nuk janë prezant edhe se dëgjojnë lutjen e tyre, edhe kërkon ndihmë dhe shpëtim prej tyre, ai është mushrik. I ka bërë shirk Allahu subhanahu wa taala dhe do thotë ka humb me një humbje të qartë. Pastaj këta persona përmes saj rruge ose përmes këtij shirku ja kanë hapur rrugën edhe armishve të fesë, që ata përmes kësajna me shpërnda dalaletin humbjen e tyre, për të kotën, edhe me mbrojt akidet ose besimet e prishta që i kanë, po ashtu do thot me ngrit kurtha dhe mashtrime kundër muslimanëve. Këto është një ngjarje shumë interesante që transmetohet ose përcjellet që flet edhe e bën dukshme ose e sqaron rrezikun e kësaj gjëje për kur ata shirkun e kanë thujt tewesul. Kjo ngjarje është me shejkhul Islamin, dhe transmetohet se ai ka taku 3 prej prefterinjeve të krishterë. Edhe ka debatu me ta, edhe i ka ngrit argumentet, pra ja ka bërë qartë argumentet që ata janë jo besimtarë. Po me adhurimin ose në fenë cilën nuk llogaritën besimtarë. Edhe nuk janë në fenë cilën ka qenë Ibrahim a.s. edhe Isa a.s. Po këta e kanë ndryshuar fenë e tyre, nuk janë më në atë fe. Mirë po, ata ju kanë kundërpërgjigj. Ka thonë edhe ne e veprojmë të njëjtën gjë që e veproni ju. Jo, për shembull lëquni si të shenjt Fatimen. Po si zonjë ose e shenjt e kështu me radhë Fatimen. Po ashtu edhe ne e quajmë si zonjë, pra të shenjt Mërjemen. Po ashtu do thot nuk ka thot mos pajtimi mes neve edhe mes juve që Mesihu, pra Isa a.s. edhe Mërjemi janë më të vlefshëm se sa Huseini edhe Fatimia. Një në anën tjetër thot jo kërkoni ndihmë edhe shpëtim prej Allah subhanahu wa taala përmes njerëzve të devotshëm që kanë vdekur ose që kanë jetuar para jush, thot njëjtën gjë veprojmë edhe na. Po ja shohim se si këta njerëz përmes këtyre veprave ja kanë hap rrugën armishve të fesë që ata mi përhap kotësinë e tyre ose mi përhap dalaletin e tyre. Për faktin se do thotë kanë vepruar të njëjtën gjë, ose ju kanë përngjasuar aty, i kanë imituar në veprimet edhe në adhurimet e tyre. Mirë po përmes saj, do thotë ata janë larguar shumë larg realitetet dhe të vërtetës të Islamit. Atëherë shehul Islami ju ka kundërpërgjigj tyre, ka thonë që kushdo që e vepron ashtu çysh veprojnë ata, dhe çysh po veproni ju, ose çdo kush prej nesh ose atyre që i atribuon Islamit që i veprojnë këto gjëra, ata realisht ju i përngjasojnë juve, jo muslimanëve. Edhe kjo nuk është feja cilën ka qenë Ibrahim a.s.
Feja, thonë, cilën ka qenë Ibrahim a.s. është që mu adhuru Allah subhanahu taala i vetmi. Edhe i cili nuk ka shok, nuk ka rtak. Nuk ka dikush që mund të krahasohet me Allah subhanahu taala. As nuk ka marrë për vete Allah subhanahu taala bashkëshorte, nuk ka zgjedhur për vete bashkëshorte, as nuk ka fëmijë. Dhe as nuk e ka leju, pra që ti shoshrohet Allah subhanahu taala dikush në adhurim, qoftë melek, apo dielli, apo hana, apo ndonjë planet, ndonjë yll kështu më radh. Gjithashtu nuk e ka leju Allah subhanahu taala që ti shoshrohet dikush në adhurim ndonjë pejgamber i dërguar apo dikush për njerëzve besimtarëve të mirë. Por nga kjo është feja në cilën ka thirrë Ibrahim a.s. edhe ka thirrë Isa a.s. edhe gjës të dërguarit. Pastaj do thotë Sheikhul Islami ka përmendur edhe çështje tjera, argumente tjera ku ja ka sqaruar të vërtetën e tauhidit. Pra që gjithë pejgamberët edhe dërguarit kanë thirrë në këtë tauhid. Dhe që kjo është e kundërta asaj që veprojnë këta, do thotë njerëz që i ndjekin këto gjëra të kota. Kur i kanë dëgjuar këto fjalë, ta preferojnë ka thonë feja për cilën po e përmend edhe po flet të rrethoj është më e mirë se sa feja në cilën jemi ne, në cilën janë ata të cilët sa janë për jush, do mbesit ose ju atribuohen juve muslimanëve. Edhe pastaj do thotë janë largu. Kjo ngjarje përmendet në Mejmu'ul Fatawa, librin e Sheikhul Islamit. Prandaj po e shohim se vërtet kjo ngjarje se këtë histori ka këshill, ka mësim edhe ka dobi të shumta. Më rëndësishmja që përfitojnë api kësaj i këtij të rinj ose kësaj ngjarje është se besimtari e ka shumë të nevojshme që mi kushtu rëndësi të madhe fesë të Allahut subhanahu taala dhe më mësua ashtu çysh është përcjell, çysh ka ardhur pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra në Kur'an edhe në Sunet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Larg devimit të atyre që do thot kanë humbi rrugës drejt ose të atyre që e ndjekin të kotën. Një prej arsyeve pse këta njerëz i kanë lut të vdekurit ose njerëz të devotshëm e kështu me radh ka qenë se kanë menduar se kjo është prej dashurisë ndaj këtyre të vdekurve, edhe për respektimit apo madhrimit tyre. Kurse realisht do thotë kjo është madhrim apo respektim i paligjshëm. Nuk është ligjësu. Mirë po ka thonë, nëse dëshiron të më respektu e me shfaqja dashurinë tonë që e ki për njerëz të devotshëm, për pejgamberët, edhe të tjerë për sahabeve, kështu me radhë për njerëz të devotshëm, ata kërkon ndihmë prej tyre ose lutje ata, paraqitja nevojat që i ki e kështu me radhë. Nga se ka thonë kjo është tewesul, që është më lart. Prandaj ne themi që ai që është obligim për muslimanin në këtë temë kaq të rëndësishme është ta di se po ta njohë dhe ta di pozitën që e kanë njerëz të mirë, besimtarë të mirë, edhe pejgamberët të dërguar te Allahu subhanahu wa taala. Po me ditë pozitën, vendin e tyre që e kanë te Allahu subhanahu wa taala, mirë po nuk lejohet që kjo gjë ta shtyjë ato drejt guluit, po të primit në fenë Allahu subhanahu wa taala. Po me kaluar në ekstremizëm. Nga se të primi sa i përket njerëzve të devotshëm, po dashurat e Allahut subhanahu wa taala kështu më radh gjithmonë ka qenë origjina e shirkut. Në kohët e lashta edhe në kohët e tashme. Për arsye se për në shpirtat e njerëzve është shumë e dashur kjo formë e shirkut. Pra e dojnë shpirtat e tyre, zemrat e tyre që do thotë mi bësh shirk Allahu subhanahu wa taala përmes njerëzve të devotshëm. Prandaj shejtani gjithmonë ja u paraqet këtë formë shirkut në formën e dashurisë dhe madhrimit apo respektimit tyre. Po që ti nëse e lut Allahun subhanahu wa taala përmes tyre të vdekurve realisht ti e ke plotsu hakun ose drejtën e tyre. Ta ke realizuar dashurinë ndaj tyre dhe respektin apo madhrimin e kështu me radhë. Buhariu në Sahihun e tij e transmeton prej Abdullah ibn Abbasit, i cili kur e ka komentuar ajetin e 23 surës Nuh, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa qalu la tadharunna alihatakum", edhe ata thanë mos i braktisni të adhuruarit e juaj. "Wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra", as mos i braktisni waddin, as suwa'in, as yaghuthin, as ya'uqin, as nasrin. Pra këto kanë qenë 5 për të adhuruarve kryesor në kohën e Nuhit alayhis salam. Që ka thonë Ibn Abbasi, "Hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi Nuh". Këta kanë qenë emra
të burrave besimtar që kanë qenë të mirë devotshëm prej popullit Nuhit. Falamma halaku awha ash-shaytanu ila qawmihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba. Kur kanë vdekur këta, shejtani ka inspiruar këta. Edhe ka thonë që në vendet ku janë ul ata ose ku kanë qëndruar, kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala, vendosin kanë idhull tyre. Secilit për këtyre 5 personave. Ose muha bi asmaihim, edhe emërtoni me emrat që i kanë pas ata gjatë jetës. Fa fa'alu, thotë kështu edhe kanë vepruar ata. Wa lam tu'bad, mirë po në gjeneratën, në këtë gjenerat kur i kanë gdhën këta idhuj, thotë nuk i kanë adhuruar ta idhuj, ose nuk i kanë adhuruar krahas Allahut subhanahu wa taala. Hatta idha halaka, kur ka vdekë kjo gjenerat, e ka shku pra ky brez, hatta idha halaka ulaikat mutanassakha al-ilmu, edhe është harru dia rreth tauhidit, është harru dia rreth tauhidit, rreth shirkut të kështu me radhë, ubidat, kanë filluar njerëz me adhuru krahas Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kështu po e shohim se si shejtani po i zhvendos njerëz dhe i çon gradualisht drejt shirkut. Po me ndjekat rrugën e të kotës përmes fazave ndryshme, të lloj-llojshme, e kështu me radhë. Derisa të arrin dot atë skajshmërinë apo fundin e të kotës edhe dalaletit. Pra sfari fillimisht i thirr, pra shejtani është armiku i Allahut, edhe armiku i muslimanëve. I fton edhe i thirr ta njerëz që mi madhru, njerëz të devotshëm, besimtarët e mirë që kanë qenë para tyre. Mirë po, thotë i thirr në një lloj madhrimi që është bidat në fenë Allahut subhanahu wa taala. Edhe që do thotë është ndaluar përmes teksteve të shumta që kanë ardhur. Pra s'pare thotë për madhrimit tyre ose respektimit tyre është që më ndërtu mbi varret e tyre, apo mi gdhënd edhe mi pikturu imazhet e tyre. E kështu me radhë. Kur ata e veprojnë këtë gjë, atëherë i zhvendosën në një fazë tjetër. E thotë që, po që është, do thotë sa i përket gjunajt shumë e rëndë kjo. Që i thotë tash jo betohuni Allah subhanahu taala në emër tyre. Po kuptimi i kësaj është me thonë Allah pash filanin ma plotso këtë dëshirë. Po betoni në Allah në emrin e tyre. Mirë po Allah subhanahu taala është shumë më i madhërisht, Allah subhanahu taala është shumë më i lartë se sa më ju betu atij ose me kërku prej tina duke u betu në emrin e dikujt për krijesave, ose me kërku prej Allah subhanahu taala duke përmend pozitën e dikujt për krijesa. Kur kjo çështje vendoset në zemrat e tyre, atëherë shejtani zhvendos pastaj në një fazë tjetër, që është shumë e rëndë edhe më e rrezikshme, e thotë filloni mi lut ata. Filloni mi adhuru. Edhe filloni me kërku shefat, me kërku ndërmjetësim prej tyre te Allahu subhanahu taala. Edhe shndroni apo merrni varret e tyre si vend ku ju qëndroni aty me përnderim. Po si vend adhurimi. Po bëni ato si idhuj. Filloni me ndezë qirin edhe kandila pranë varreve të tyre, edhe mi mbulu ato varret e tyre me mbulesa që tregojnë se është vend i shenjtë. Pastaj po inspiron që me fillu me bë tavaf rreth këtyre varreve, u forku për to, mi puth varret, madje edhe me bën një lloj haxhet e to, me therr kurban, do thot në afër këtyre varreve e kështu me radhë. Kur edhe kjo çështje vendoset mirë në zemrat e tyre, atë shejtani zhvendos në fazën tjetër, e thot tash filloni mi u bë davet njerëzve. Mi thirr njerëz që mi adhuru këta të vdekur ose varret e tyre. Edhe mi bë këto vend vizitës, që njerëz me ardh aty me kry ceremoni, edhe do thot rrite të caktuara. Edhe tregojnë njerëzve që do thot kjo është më e dobishme për ta se sa çështje tjera se sa me bëj haxh në shtançave. Po është më e dobishme për ta se për dunjan edhe ahiretin e tyre. Kur edhe kjo çështje vendoset mirë në zemrat e tyre, atëherë shejtani i kalon ose i zhvendos në një fazë tjetër, në nivel tjetër. E thotë që tash filloni me paralajmëru, edhe me fol kundër atyre që e ndalojnë këtë gjë. Pra kundër atyre që flasin kundër këtyre gjërave. Edhe kur paralajmërojnë kundër tyre, pra tek njerëz
ata cilësoni që janë njerëz që e ulin vlerën e njerëzve të devotshëm. Janë njerëz që do të nënvlerësojnë apo i nënshmojnë njerëz të devotshëm dhe nuk i madhrojnë apo nuk i respektojnë ata. Mirë po qyshe po më lartë kjo nuk ka kujt gjë të bëjë me madhrim apo me respektim. Kjo është do thotë shpifje në fenë e Allahut subhanahu wa taala, është bidat, edhe madje është kufër i qartë, edhe shirk, edhe humbje e madhe. Për këtë arsye, sa i përket respektimit njerëzve të devotshëm, po pi pejgamberëve ose pi njerëzve të tjerë që kanë qenë besimtarë të mirë, nëse kjo gjë nuk kontrollohet ose nuk vendosen brenda kritereve shariatit, atëherë do të merrna kritereve ose teksteve të Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë patjetër që kjo gjë njeriu do ta dërgojë drejt humbjeve, drejt gabimeve edhe dalaleteve të shumta. Pra humbje që njeriu mendon ose hamendson që janë prej madhrimit e respektimit realisht, do thotë ato nuk kanë të bëjnë kurrë me respektimin ose madhrimin e tyre. Kështu që feja e pastër e Allahut subhanahu wa taala na ka treguar neve që respektimi i pejgamberëve, respektimi besimtarëve, edhe njerëzve të mirë dhe devotshëm është i lehtëshëm. Mirë po brenda kufive të caktuar. Brenda kufive të ligjshëm. Po nuk na lejohet neve mi ngrit ata më lart se sa pozitën që cilën i ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Prandaj çdo kush i cili i madhron ose i respekton jashtë tyre kufive që i ka vendosur feja Allahu subhanahu wa taala shariati, po jashtë tyre kufive të cilat i ka sjell i gjejmë në argumentet pe Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë realisht ka ardhur me të kundërtën e madhrimit të respektimit tyre. Do thotë ai nuk i respekton ata mirë, po i nënvlerëson edhe i nënçmon. Prandaj ka ardhur një hadith, që është hadith i saktë, autentik, sa transmetohet Imam Ahmed dhe Ibn Hibani prej Enesit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë një ditë disa njerëz të cilët e kanë tepruar në lavdërimin e tij. Çfarë ka thonë? Ana Muhammad ibn Abdullah. Unë jam Muhamedi i biri Abdullahit. Abdullahi wa rasuluhu, jam robi Allahut dhe i dërguar i tij. Kaq, jo më shumë. Wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Fa pasha Allah nuk dua që ju të më ngritni në një pozitë më të lartë se sa pozitën që cilën më ka vendosur Allah subhanahu wa taala. Po që unë jam robi dhe i dërguar i tij, kaq, jo më shumë. Prandaj çdo kush i cili e respekton ose e madhron pejgamberin me diçka që ai nuk e don, po çu shpesh për këtë hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë ai realisht e ka vepruar kundërtën e respektimit, kundërtën e madhrimit. Pra e ka nënçmuar ose ka nënvlerësuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nga se respektimi vërtet është vetëm ai për cilin na ka treguar shariati, argumentet prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. E respektimi i pejgamberëve dhe njerëzve të devotshëm vendin e ka në zemër, në gjuhë dhe në gjymtyr. Çish bëhet respektimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me zemrën tonë? Ky respekt e pason itikadin apo besimin tonë që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është i dërguari i tij. Kur ne besojmë që është i dërguari i Allahut subhanahu wa taala, atëherë ne kemi për obligim me dashur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, po me zemrën tonë, më shumë se sa veten tonë. Më shumë se sa fëmijët tonë. Edhe më shumë se sa prindërit tonë, edhe më shumë se sa krejt njerëzit në përgjithësi. Kjo është respekt ose ajo që kërkohet prej teje, mënyra se si me respektu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me zemrën tonë. Çka e vërteton këtë dashuri? Pra nëse dikush pretendon se unë e du pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me zemrën time, më shumë se sa fëmijët e mi, prindërit e mi, edhe më shumë se sa veten time, atëherë do të më shikoj se ai plotson dy gjëra. Nëse i ka dy gjëra, atëherë ai do thotë e ka këtë dashuri të vërtetë. Janë dy gjëra pra që ja vërtetojnë këtë dashuri. E para është pastrimi i tauhidit. Nga se vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njeriu që më shumë i ka kushtuar kujdes edhe rëndësi pastrimit të tauhidit. Sa që do thotë i ka ndërprerë dhe i ka shkuar të gjitha shkaqet, edhe gjitha rrugët nga gjitha anët që shojnë në shirk. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndalu që me thon masha Allahu wa shit. Çfarë deshe Allahu deshte ti. Edhe deshe ti. Ose mu betu në emër diku tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. Edhe ka treguar që kjo është prej shirkut.
Pashtu e ka ndalu mu falë në drejtim të varreve, apo që me ndërtu mbi këto varre, me shndrua ato varre në faltore, ose në xhamia, apo me shndrua në vend ku shkojnë njerëz me vizitu, apo që mbi këto varre me, do thot me ndezë qirin edhe kandila. E kështu me radhë do thot për gjërave që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka vendos themelet e tyre në mënyrë të plotë, po përmes fjalës, veprës edhe udhëzimit tina. Kështu që respekt ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam bëhet kur ne veprojmë ngjajshëm ose në përputhje të plotë me atë që ka vepruar vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Jo me kundërshtu, do thot fjalën, veprën edhe udhëzimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam këto çështje. Kjo është e para. E dyta është, pra që e vërteton këtë dashuri ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është me pastru pasimin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çish bëhet, do thot pastrimi i pasimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është duke e marrë si gjykatës të vetmin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në çështjet madhore dhe në çështjet e vogla. Po në bazat e fesë dhe në degët e fesë. Po gjykatësi vetëm, gjyqtari vetëm për neve është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gjitha këto çështje, në bazat e fesë dhe në degët e fesë. Çështjet madhore dhe ato që llogaritën sytë e njerëzve si gjëra të vogla ose që nuk janë madhore. Pastaj të jemi të kënaqur me zemrën tonë me gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ta ndjekim dhe ta pasojmë këtë gjykim dhe t'i dorëzohemi plotësisht. Edhe të largohemi prej gjykimeve që kundërshtojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po mos ta kthejmë kokën fare nga ato gjykime apo nga ato vendime. Do të veprojmë këtë mënyrë derisa që është gjykatësi i vetmi, cilin ne do ta pasojmë edhe ta pranojmë fjalën e tij dhe gjykimin e tij tet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që është më lart që i adhurojë në vetëm është Allahu subhanahu wa taala. I vetmi i cili ne i friksohemi, i vetmi tek cilin ne shpresojmë, po i varëm shpresat tona, edhe i vetmi për i cilit ne kërkojmë ndihmë. Po ashtu pejgamberi sa do të jetë i vetmi tek i cili kthehemi edhe i gjykojmë çështjet tona. Kurse respektimi i pejgamberit sa me gjuhën tonë është duke e lavdruar pejgamberin sa duke thurë lavdata për të, lavdata cilat ai meriton. Ose lavdata me cilat ai ka lavdruar veten e tij, ose me cilat e ka lavdruar vetë Allahu subhanahu wa taala. Pro pa të pru edhe pa e mangësu këtë lavdrim. Nga sa ai i cili tregon i mangët, ai i cili tregon neglizhent, atëherë ai nuk llogaritet që e ka respektuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ngjajshëm ai i cili e tepron dhe ka lënë ekstremizëm në lavdrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk llogaritet që e ka respektuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Secili prej tyre është më i keq se sa tjetri nga një aspekt. Kurse pasust edhe ata që e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që janë dashurit e tij, ata e ndjekin në rrugën e mesme mes këtyre dy ekstremeve. Respektimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gjymtyrë tona është që ne të punojmë me sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra të bindemi atij, të punojmë edhe të përpiqemi fort që me triumfu feja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me lartësu dhe me ngrit fjalën e tij, pro me ndihmu shpallën ose fen me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi besu gjitha lajmet për cilën na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi besu bindshëm. Po lajmet që kanë bënë me gjërat e kaluara, që kanë ndodhur të kaluarën apo që do ndodhin të ardhmen në ahiret, ose që do ndodhin të ardhmen para se me ardh kiameti kështu më radh. Po mi u bin pejgamberi sa atë që na ka urdhëruar, mo largu pe gjërat që na kanë ndaluar, edhe mos me adhuru Allah subhanahu wa taala veç se me atë rrugë që na ka ligjësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra që miqësia, dashuria dhe urrejtja të jetë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe për hir të tina. Edhe që është më lart pra me marr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si personin vetëm tek i cili gjykohemi. Edhe tek i cili marrim gjykimet, edhe pastaj të jemi të kënaqur, edhe do të pajtohemi me gjykimin e tij. Kto ishin do thot disa dobi ose çështje të cilat i përmend dietari Nur ibn Abdul Hadi, Allahu mëshiroft në librin e tij Esarimul Munki. Prandaj rreth këtyre gjërave ose rreth këtij respekti dhe madhrimi rrotullohet ose kjo është boshti i fesë rreth cilit rrotullohet feja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në këtë mënyrë arrihet respektimi edhe madhrimi i tina. Edhe kjo është do thot respektimi i vërtet
i cili përputhet plotësisht edhe me gjendjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me pozitën cilën e ka vendosur vet Allahu subhanahu wa taala, edhe gjithashtu kjo është respektim që dobia e tij i kthehet atij i cili respekton këtë formë, do thotë i kthehet dobia në këtë botë dhe në botën tjetër. Për dallim prej atyre që do thonë ndjekin rrugë tjera. Edhe do thotë kur është fjala me respektu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ose do thotë e tepron edhe kalon në ekstremizëm, ose kalon në anën tjetër, në ekstremin tjetër, do thotë edhe janë të mangët edhe neglizhent në respektimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dyja këto grupe do thotë e kanë humb edhe i ka ik ajo që është obligim mbi ta, sa i përket do thotë raporti tyre me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu është pohupi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Muslim, vërtet Buhariu, ka thonë la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Mos e teproni në lavdërimin ndaj meje ashtu siç e kanë tepruar të krishterët në lavdërimin ndaj Isës birit Maryamës. Fa inna ma ana abd, fa qul abdullahi wa rasuluhu. Nga se thotë unë jam vetëm rob i Allah subhanahu wa taala. Po jo më shumë, s'kam ndonjë pozitë më të lartë se sa kaq. Prandaj thuani Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi edhe i dërguar i Allahut. Kjo është lavdata më e mirë që mund ta thonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është robi i Allahut subhanahu wa taala dhe i dërguar i tij. Pra edhe pse po e shohim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kalon në rrugën cilën e kalon, ai është shumë e qartë. Edhe e ka seru deri në detajet ose hollësirat më të vogla. Megjithatë, njerëz e tekave, i thartë të bidateve, nuk kanë pranuar vetëm me kundërshtu urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kanë shkel ndalesat e tij. Edhe kanë kundërshtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në skajshmëri. Edhe kanë menduar se nëse ti e përshkruan ose e cilëson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që është rob i Allahut dhe i dërguar i tij, pra vetëm kaq. Edhe nëse thua që pejgamberi sallallahu nuk lejohet që të lutet në vend të Allahut apo të kërkon ndihmë prej tij, shpëtim apo të zotohet në emër të tij, apo që nuk lejohet me bë tavaf rreth dhomës kur është varros pejgamberi sallallahu kështu më radh, realisht ti këtu po e përdhos nderin e tij. Apo do thot po analizon çështën e tij, apo po e ul pozitën që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po çto kanë menduar ata? Kurse çysh e po më lart, do thot kjo tregon për ignorancën e këtyre njerëzve. Edhe mosdinë e tyre se respektimi dhe madhërimi i vërtet ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vetëm atëherë kur njeriu e ndjek edhe pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në udhëzimin e tij. Po mbahet mas rrugën cilën e kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shkon mas hapave të tij. Pra respektimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk bëhet përmes dëshirave, çysh do njeri, do thot sipas dëshirave të tekave të tij apo përmes bidatave edhe gjërave të tjera që janë ndaluara në fenë Allah subhanahu wa taala. Në fund ne lutem Allahun subhanahu wa taala që do thot na udhëzoj neve dhe gjithë muslimanëve në rrugën e drejtë, edhe të jemi për atyre që do thot e ndjekim rrugën e mesme, as për atyre që teprojnë, as për atyre që e neglizhojnë ose janë të mangët. Allah subhanahu wa taala është ai i cili i dëgjon lutjet tona. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.